Sinjalet për një ecuri të dobët ekonomike u dhanë që në fillim të vitit nga Instat, ku rezultoi një përgjysmim i rritjes në tremujorin e parë dhe atë të dytë. Këto sinjale tashmë u konfirmuan edhe në mbledhjen e të ardhurave, konkretisht në zërin e tatimit mbi vlerën e shtuar, tatimi që mat konsumin dhe shitjet e biznesit. Për muaj ngushtë, rënja nga ky tatim ishte e fortë, gati 32.8% më pak krahasuar me ngushtin e 2018-s. Por administrata tatimore ka evidentuar dy shkaktarët e këtij treguesi negativ. Në kontraktorët e tapit, për shkak të ndryshimit ligjor që hyri në fuqi në shtator të vitit kaluar, nuk paguajnë më TVSH për administratën tatimore. Çka do thotë efekti është i ndjeshëm, edhe 5 miliard lek të vërtetuar deri tani. Nga ana tjetër, e paparashikuar ishte situata në sektorin hidroenergjetik, ku për shkak të kushteve hidroenergjetike, administrata tatimore i ka munguar në buxhetin e shtetit më shumë se 2.1 miliard lek TVSH, pra që arktohesh nga sidomos nga kompanitë që prodhojnë energji elektrike. Nga ana tjetër, rënja e TVSH-s në muajin gusht është edhe një dëshmi e faktit se edhe bumi i sezonit turistik nuk ka mundur që të mbulojë deficitin e krijuar. Por pavarësisht këtij fakti, administrata tatimore shpreson se dy muajt në vijim do të rikuperojë mungesën e parave. Që në momentin e hartimit planit të ardhur nga TVSH-ja, merret parasysh edhe fakti që gjatë muajve, po themi qershor, kori, gusht, pra që përkojnë me periudhën më intensive të turizmit, sigurisht është parashikuar, është futur në plan. Por e vërteta është që rritja në korrik dhe në gusht në TVSH nuk është e ka patur shumë, në kuptimin që krahasuar me vitin e kaluar, rritja nuk ishte ajo që ne prisnim, por në shtator të këtij viti dhe në muajin e vijim, ne parashikojmë që niveli i realizimit të tarra nga TVSH-ja do të ketë përmirësime të ndjeshme. Ecuria e dobët e ekonomisë u konfirmua edhe nga regjistrimi i bizneseve të reja, që për periudhën 7 mujore rezultonin 2300 biznese më pak të regjistruar se njëta periudhë e një viti më parë.